Ministrat e financave të eurozonës mbështeten një rekomandim të Komisionit Europian për të filluar shtrëngimin e politikave fiskale, duke hequr gradualisht mbështeten e qeverisë kundër çmimeve të larta të energjisë për bizneset dhe familjet. Komisioni Europian javën e kaluar u bëri thirrje qeverive të Bashkimit Europian që gradualisht të fillojnë shtrëngimin e politikës fiskale, pasi një recesion teknik i pritshëm nuk u materializua, tregu i punës ishte shumë i shtrënguar dhe kostat e uamarrjes po rriteshin me shpejtësi, ndërsa Banka Qendrore Europiane po punonte për të ulur inflacionin e lartë. Në një deklaratë të përbashkët për mediat, ministrat e financave të 27 vendeve anëtare u shprehën ndër të tjera se ndërsa pasiguria rreth perspektivës, veçanërisht në lidhje me faktorët gjeopolitik dhe energjetik, mbetet në nivel të lartë, rreziqet ndaj rritjes duken më të balancuara se më parë. Ata shtojnë se janë dakord që gjatë viteve 2023-2024, politikat e kujdesme fiskale duhet të synojnë të sigurojnë që ndryshmërinë afatmesme të borxhit, duke mbështetur edhe më shumë rritjen ekonomike në një mënyrë të qëndrueshme dhe duke adresuar tranzicionin e gjelbër dhe digital, si dhe objektivat e elasticitetit përmes investimeve dhe reformave. Në dritën e perspektivave ekonomike dhe në një kontekst të inflacionit të lartë dhe kushteve më të shtrënguara të financimit, ata theksojnë se stimuli fiskal me bazë të gjerë për kërkesën agregate nuk është i garantuar. Ministrat përsëritën zotimin e tyre për të koordinuar më mirë politikat që mbështesin ekonominë kundër çmimeve të larta të energjisë, në mënyrë që të mos vijë në disavantazh konkurues vendet më të varfra, të cilat nuk mund të përballojnë as shumë subvencione energjie sa ato më të pasurat. Ministrat siguruan se në mungesë të ripërtëritjes së goditjeve nga çmimet e larta, do të vazhdojnë të hiqen gradualisht masa mbështetëse për energjinë, të cilat do të kontribuojnë gjithashtu në uljen e deficiteve të qeverive.